Vendin e motit të ftohtë duket se do ta zënë rreshtet intensive të shiut që pritet të nisin në datën 22 janar deri në 26, ku intensiteti parashikohet të shkojë deri në 230 mm në 24 orë në zona të caktuara. Të paktën ky është parashikimi i bërë nga shërbimet meteorologjike. Referuar këtyre informacioneve parakprake, prefekti i qarkut Durrës, Roland Nasto, ka zgjedhur rrjetin social Facebook për të tërhequr vëmendjen për të parapritur çdo lloj situate që mund të krijohet. Duke qenë se pasojat e këtyre rreshtjeve mund të ndikojnë në rritjen e nivelit të lumenjve kryesor të qarkut të Durrës, erzen dhe ishëm, mund të ndikojnë tek banesat, gjoja e gjallë, objektet e rëndësisë të veçantë, mjedisi, trashëgimia kulturore. Për këtë arsye, kërkohet marrja e masave përgatitore dhe parandaluese për përballimin e situatës së pritshme, intensifikimin e punës për vonin e gatishmëri të strukturave operacionale vendore dhe qendrore, si dhe marrjen e masave nga strukturat përgjegjëse për planifikimin dhe paraprgatitjen, duke parashikuar në rast se do të jetë nevojshme evakuimin dhe akomodimin e personave si dhe gjës së gjallë, në mënyrë që situata në fjalë të mos na gjejë të përgatitur. Shkruhet në postim duke vijuar. Në fokus të të gjithë veprimtarisë së strukturave të mbrojtjes civile në nivel vendor dhe qendror, kërkojmë angazhimin maksimal për informimin, monitorimin dhe përgjigjen me prioritet në njoftimin e hershëm të publikut, sigurimin e jetës së njerëzve, sigurimin e gjës së gjallë, mbrojtjen e banesave dhe pronave, evakuimin e popullsisë në rast nevoje, sigurimin e kushteve të popullsisë në vend strehime, mundësimin e ndihmës në ushqime dhe veshmbathje për popullatën, sigurimin e kushteve të gjës së gjallë me ushqim dhe strehim, si dhe ofrimin e ndihmës mjekësore. Po kështu kërkohet të mbahet kontakti vazhdueshëm nga të gjithë strukturat e mbrojtjes civile me sektorin e emergjencave civile të institucionit të prefektit. Gjithashtu, detyrë parësore e strukturave vendore dhe qendrore në qark është organizimi dhe drejtimi i punës për inspektimin në vend të gjendjes së objekteve të infrastrukturës, të mjedisit, të gatishmërisë teknike të mjeteve, si dhe gjendjen e rezervave për të përballuar situatat që mund të krijohen.